Iniciativa që kemi marrë ne, si opozitë, për vetingun politik, për mbajtjen e së cilës tashmë e din i madhe i vogël ku donë Shqipëri. Shumë herë më tepër, ju përfaqësues shoqërisë civile, është një iniciativë e cila ka vetëm një lloj zgjidhje të qasjes politike. Pranohet ose jo? Përballet ose hidhet në kosht plerave? E në fakt, ajo çfarë ndodhi në seancën e parë ishte pikërisht qëndrimi i majorancës, cila me gojën e kryeministrit dy apo tre ditë më parë asaj seance u shpreh publikisht që nuk e pranon vettingun politik, as në përmbajtje, as në frym, as si standard, pra nuk e do. E që në atë moment e kemi thënë dhe kemi mbajtur qëndrimin që ky është një teatr hipokrizie që po zhvillon Komisioni i Ligjeve dhe Këshilli i Legjislacionit me një qëllim të vetëm, për t'i hedhur hi sy publiku. Përfundimi i gjithë kësaj procedure e cila shëndruar në mënyrë as pak elegante, e procedurë përdorimi dhe fasade të qëndrimit që këta zotrinë përball nuk duan ta shprehin publikisht apo ta injektojnë publik, pra mohimin total të kësaj kërkese urgjente, emergjente, ulurisën publikut shqiptar, shtjesht dhe vetëm për të bler kohë. Duke bërë një teatr. E sigurisht konsiderata e parë që un kam me respektin më të madh prej për juve, pesë përfaqësuesit të shoqërisë civile, konsiderata e parë personale për ju, ju njoh edhe personalisht, është që të mos lejoni veten tuaj të përdoreni si fasad për këtë qëllim të shprehur tashmë të mohimit të vettingut politik, përdoreni nga këta. Do të ishte shërbimi më i keq që i bëhet publikut. Ju e keni krijuar emrin tuaj, eksperiencën tuaj, vetë, me kontributin tuaj, pas një lloj ceni, pas një lloj korruptimi me politikën, nuk jeni thirrur asnjëherë në çështjet më delikate që ky parlament e kjo godinë ka diskutuar historikisht. Asnjëherë nuk ju ka thirrur për çështje drejt për drejt interesit tuaj, shoqatës tuaj, apo të grupeve të interesit që juve mbroni, ju thrasin sot. Për një çështje për cilën e kanë dhënë verdiktin, nuk e dua. E sot janë duke luajtur teatrin hipokrit të radhës, gjasë me po konsultohen me shoqërinë civile, do bëjnë seancën tjetër, do konsultohen me konstitucionalist, e qua në Komisionin e Venecias, thjesht dhe vetëm për ta thurur me as pak elegancë atë qëllim dhe atë qëndrim që kanë bajtur. Me jetë për shkak të prezencës suaj, e për këtë ju. Shumë të shkurtër për arsyet, për motivet, për përmbajtjen e iniciativës kushtetuese tonën. Asgjë më shumë, asgjë më pak, standardi i vettingut politik nuk është veçse standardi i vettingut në sistemin gjyqësor, për cilën ju, nderuar përfaqësues shoqërisë civile, jeni angazhuar për një kohë gjatë, keni dhënë kontributin tuaj, e keni parë atë iniciativë të rritet që nga momentet e fillimit të saj, e pat momentet e votimit në parlament, e pat momentet e aplikimit të ligjeve, po e shihni tani edhe të produktit. Ju më tepër se sa kushdo tjetër keni një njohje objektive, reale, jashtë çfarë do lloj emocioni politik të standardit të vettingut në gjyqësor. Dhe keni mbështetur. Sigurisht jo me naivitet, e keni mbështetur, ju bën nder e njëjta situatë. Bazuar edhe në ca standarde të thjeshta kushtetuese, i pari për cilave është barazia para ligjit, ne
e kemi sjellë sot që standardit të vettingut t'i nështrojnë jo vetëm gjyqtarët, jo vetëm prokurorët, jo vetëm policët, jo vetëm gardistët, po t'i nështrojnë ata që janë gjeneratorët kryesor të gjitha krizave ekonomike, sociale, institucionale, demokracisë, politikanët. Ne pra, kjo pala këndej, e kemi bërë këtë nisur pikërisht në këto motive, të aspektit kushtetues. E besoj këtu, asgjë nuk ka për të qortuar. Barazia para ligjit, të gjithë barabar para ligjit, madje politikanët më parë se sa gjithë tjerët do duhet të nështrojë këti standardi. E nuk është ky motivi kryesor. Motivi kryesor është diçka tjetër, akoma më rënd, situata e vendit. Ku ne, politikanët, e ndjejmë, edhe mund mos e ndjejmë, të mështjell me emocionin politik, të përfshirë në vorbullën e debatit politik, mund do njëherë dhe ta potencioj më tepër se sa ç'është. Ju të ftohtë si qenin veprimtarinë tuaj të përditshme, të pa kompromentuar politikisht, keni mundësin dhe aftësin për të ndjerë pikërisht të sensibilitet të shoqërisë publike sot, e cila është një vetë. Lidhja e fort e politikës me krimin. Ky është motivi kryesor, kjo është fenomeni, fenomenologjia që mbretëron sot në Republikën e Shqiptarëve. Banda në çdo qytet të vendit, të cilat kanë ngulur flamurin e zi të vdekjes, ku shteti nuk ekziston, e ku ligjin e bëjnë bandat dhe banditët. Shkodër, në Elbasan, në Durrës, në mes të blokut, në Vlorë, vetëm 12 orët e fundit, këti vëndi i mungojnë 5 qytetarë shqiptarë, 3 të vrarë dje, një vajzë 13 vjeçare, e një person tjetër. Të lutem, Në qovë se ata do të kenë pyetje për ty si një sëptar, je i lirë, lutëm. Shumë, ka mundësi të gjosh mua dhe shi? Do të gjosh mua se jam drejtusi mbledhjes. Ashtë, më ke kërkuar si drejtusi mbledhjes, ka mundësi i minutë. Regulorja, kjo, o zotëri, Pozatri. Do të flasim ata. Të mbarojnë. Të lutem. Të lutem, do të bëj sqarim tash. Po, çfarë sqarimi? Një minutë. A ka mundësi të bëjmë tani? Se isha. Ka mundësi të flasim tash? Po. Ash. Lutem. Dashur përfaqësues shoqërisë civile, kjo nuk është mbledhje komisioni, kjo është engas për të dëgjuar juve. Në qovë se ju kini në impytje pamarsisht se unë janë vëndjeni që në shërbimet e komisionit u zhvën materiali në dispozicion dhe ju e kini të nevojshmi të bëni impytje, sigurisht që sot apo në ditë tjetër qoftë nisëmtarët, qoftë relatorët, qoftë përfaqësues të drejtues të komisionit apo të këshillit të legislacionit janë gati që t'u japë shpjegime, por mbi të gjitha ne jemi të interesuar për mendimet, gjykimet dhe vlerësimet tuaja si i kini. Sigurisht që përsa i përket tezës, gjithë këtu, që kjo është farsë, pa filluar farë, kjo është hipokrizi, pa filluar farë. Ju lutem të keni Konsiderata shkamun vlerësimin
që do të ishte ai japi mundësinë atyre të njohim me çështjen me Londonën dhe ata të japin secili në mënyrë të lirë të japin opinionin e tyre. Nëse ata ka nevojë për një të bëjnë pyetje. Kjo është prandaj ti lëm këtu lëm ko atyre. Lutem, pa merakën ko. Tu lëm çikon atyre. Po ko. Dgjoj, kjo puna e kohës. Ju vazhdoni. Dgjoj. Atëherë, ju mos ju vi rënd dhe keq nga e vërteta. Ne jemi ministrë këto, ne jemi ministrë këto. Kam mundësi të mbaroj. Ata vazhdojnë, ta mbaroj. Mbaroj sa më shpejt që bëja më pak. Sa më shpejt, e kuptoj që e keni të vështirë ta pranoni. Unë po e mbaroja. Mbaroj. Dhe ta kuptoni dhe ju të gjithë. Ajo çfarë po them unë sot, nuk është retorik politike. Ja ku se jo këtyre zotrinjve. Ajo çfarë unë po deklaroj sot, që do të ngjelet edhe në analet e këtij parlamenti, është motivi i vërtet për të cilin ne kemi propozuar amendamentet kushtetuese. Dhe do të gjykojnë zotrit mbi përmbajtjen, po mbi gërmën, mbi teknikën legjislative, po do të gjykojnë edhe për një çështje shumë të rëndësishme. Motivet sepse ne e kemi paraqitur. Mund të gjykojnë të drejta, mund të gjykojnë shumë të drejta. Është çështja dhe unë besoj që këtu është thelbi i gjës. Shoqëria civile përcjell zërin e pastër të shoqërisë publike, të publikut shqiptar. Prandaj kemi thirrur, apo jo? E pra. Cili ishte motivi? Ky ishte motivi pra. Gjendja e rëndë e vendit sot e kapluar nga krimi, ku bandat kanë vendosur dhe njëherë flamurin e zi të vdekjes të këtë vend. E pyetja është përse ky fenomen që s'ka ndodhur ndonjëherë paktën të 30 vite sot të lulëzoj. Ne besojmë dhe kemi prova që ky fenomen ndodh vetëm për shkak të një motivi: lidhje së fort të krimit të rrugës, të lumit, me politikën, me pushtetin, me qeverinë, me kryeministrin. E nuk është thjesht një sensibilitet yni i një ashm partijak. Besojmë ne që është publik, bazuar në prova, bazuar në fakte. Po si shpjegohet që përfaqësues të lartë të kësaj majorance, kryetari grupit parlamentar këtyre, Taulan Balla, del në të gjitha episodet kriminale së paku të muajit fundit, 4 apo 5. Po si shpjegohet që një deputet, kolegu këtyre, Qyrbja, flet pa teklif me bandën e Shullazëve? Po si shpjegohet që i biri i një deputeti këtu me rëmben, torturon, dhunon, i mbrojtur nga jati një viktim pa faqe? Janë të gjitha këto element, fakte dhe prova, të cilat publikisht janë bërë të ditura, që unë besoj që çdo shqiptari, pavarësisht orientimit vetë politik, pavarësisht preferencave të veta politike, e bën të mendoj që kjo situatë do një zgjidhje. Sepse në totalin e vetë, e gjithë kjo situatë ka sjell një dëm, sot një dëm të madhë. Sot nuk kam më sistem politik, sot nuk kam më sistem demokracie, sot ka vetëm një regjim, një diktatur të pastër në mbrojtjet krimit. Po si mundet sot në këtë situatë ku përfshihen kryetari grupi parlamentar, drejtori i policisë, i përgjithshmi i policisë, të cilët merren dhe fokusohen si të fabrikojnë prova dhe dëshmitar thjesht dhe vetëm se një gazetar dhe një deputet i opozitës denoncuan krimin dhe kanë shëndruar dhe kanë vënë minat sistemit të drejtësisë? E gjithë ky fenomen ne besojmë që buron dhe gjenerohet pikërisht nga lidhja e krimit me politikën. Se s'ka mundësi tjetër të marrë flatra krimi sot. Ka pasur dhe më përpara fenomen kriminal. Po fenomen kriminal i cili të ketë guximin që në mes të bllokut të nxjerr armët e të qes pushk. Ktu ka rënë shteti. Ktu ka rënë e tashmja, ka rënë edhe e ardhmja. E për këtë arsye, përsëri shumë respekt për juve, përfaqësues të shoqërisë civile,
Respekt sigurisht për ata të cilët nuk kanë ardhur, sepse kanë kuptuar hipokrizinë e madhe që janë duke bërë këta njerëz me këtë çështje. Respekt edhe për juve, sepse teksa po mersha emrat se kush janë përfaqësuesit, realisht unë besoj që juve ju kanë vendosur në një pozitë vështirë, për cilën unë shpresoj që juve nuk do të mbini brenda. E cila është kjo pozitë e vështirë? Nesër, konsultimin që do të bëjnë me ju, do të ashesin, them unë, si pas eksperiencë, do të ashesin si një konsultim me shoqërinë civile për një vendim që i kanë marrë për para. Në fakt, unë besoj që ashtu si që keni krijuar dhe emrin tuaj në shoqërinë civile me pa mbështetjen e pushtetit, pa mbështetjen e çdo kompromentimi politik, deri që keni krijuar deri tani, po marr vetëm përfaqësuesit e shërbimit ligjor Tilas. Zonja Rudina Brari, shumë faleminderit që ke ardhur. Po unë besoj që në ka një çështje që është edhe motivi për cilën ne, të opozitës, kemi paraqitur këtë amendament, di bëhet fjalë pikërisht për ato viktima që ju e keni mbrojtur sa e sa vite. Viktima të dhunuara, të terrorizuara, gjithsjela. Dhe keni argument shumë të fortë. Po sa e që të më të plëtë. Po sa e që të më të nuk të lejoj me lutë asnjë sekond nuk lejoj. Asnjë sekond. Pse ju dhe me vërtetë? Shantazh. Sepse jeni, sepse doni që ti ul edhe 3 minuta dhe mbaroj. 3 minuta me unë dorë. Asnjë sekond. S'ka marrë të dëgjoj dyja. Po këtë gjë është. Ora ta di dëgjosh ata amendamentin që kemi parë. Nëse ata mbi amendamentin që kemi parë çdo ditë. Për ato amendime që kemi nisur të ta në gjohë se ju do të ishit interesuar, ju lutem. Po ja pra e po të themu. Je interesuar. Po jam shumë interesuar. Po jam interesuar të t'gjojmë ata. Po jam interesuar të t'imazgoj e repokizin tuaj. Zotri, a ka më t'i t'amarojnë edhe 30 sekonda? Jo, s'ti jam më drejtë fjallet. Ore, s'ke më drejtë fjallet. Lutem. Ja kjo është, kjo është shembulli, për cilin ju ka t'irur juve, ju ka t'irur juve, përfaqësues në shoqërinë civile këtu, lutem shumë. Ju lutem kundër feministit e diçka për filmin e diçka për banda juve me jetë zonë censurore do jetë mund ta merrni fjalën të nderuar profesor kush e do fjalën për respektin që kam gjithë secilin nga pak po çfarë bësh më tigë të lutem e motivin shumë i fortë për asë pikërisht që sjeni i ke mbrojtur. Po ne mos do i bësh diskutimin asë gjiselës ni. Ati, e mërojnë fëmijën e një vëndi. Po. E ti fare një që fëmijën e një vëndi. Në gjimnazë e shumë, e mojnë e dronë. Dhe është një një të jo për që të sot e motivë fare të formë të atërë. Se të ti me ishtë kini në shtetën e politikë. Dore që fëmijën e shqiptarë e gjimnazë, jo të sojnë, jo sujnë. Po, e mojnë. Të lutëm, të lutëm, hëvash. Zonë e mos... Shumë Jeli Bej, do t'i lem të shprejnë vetë ata, po do të bëjmë diskutimin e më. Lera se flasën vetë ata. Ka ka më qitë, bëja për të marrojnë, ka më qitë qatë o fërë diskutime të diaturë. Po lera se stonë ata aqë me ndonë, diaqë me ndonë unë. A ka më qitë ashtë në lërë një lërë të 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 e në të perspektivë politikë nga cellula kriminale të prokurorit. Ka rëmë i gjithë sistemi në shqivës, sepse, a i shërbi nga anë tjere, i botinës, nuk do të ati për sistemi paparotit, nuk do të ati për sistemi prokurorit. Ka në posë do të nëse dhe, kom do të të gjithë bashkë. Sot të e këtarë, e në e këtarë, nëse të gjithë. Ta nuk e rikëtyre, nuk e rikëtyre, Marte e para të një këtë, sot të denoncosh një gazetar, një opozitar, denoncosh
mundsi të japim fjalën tash. E kemi duat mirë. E fundit fjalë që kam përdorur. Të lutem se ka edhe fjalën e fundit. Alibe, të lutem, ja. Sepse u kam thënë. Ka bërë besimin, shpresë plot. Ju do të keni të keni për sa të tendë, por mbi të gjitha për mosën e fundit të kapitalit për të përdorur se pasat. Qartë. Faleminderit. Është momenti që zërat të fortë shoqërisë civile, minimalisht që kuraja civile, që ne kemi të bëjmë me këtë. Faleminderit. Jo, jo. Po besoj, sot nuk diskutohet të standardit, se ku është funksioni i drejtësisë, sot konsiderohet të vinë me zemër dhe me dëshmi. Besoj që e faleminderit. A ka mundësi me qënëse, të lutëm, ka mundësi, tani me qënëse zotëria nga përmëndim me emër, mund të lutëm, një sekund, shumë djezë, më thëmë, të lutëm, edhe njërë ndjesë të ndëruar, sigurisht që unë thash dhe në fillim të mbledhjes që Këshilli i Legjislacionit dhe Komisioni i Ligjeve ka bërë një program për të dëgjuar dhe jo për të na dëgjuar neve, jo për të dëgjuar juve, lidhur me këtë nismë, dhe do të ishte absolutisht hipokrizi dhe fasadë që sikur diskutojmë një nismë kushtetuese dhe të paragjykonim apo të thoshim që do të miratojmë brenda jave dhe pa dëgjuar të gjithë aktorët dhe të gjithë faktorët në shoqëri dhe pa lënë një kohë në dispozicion për ta prezantuar, për të njohur dhe mundësisht për të ndikuar deri te votat në parlament për ta miratuar apo për ta rrëzuar.